Dy familje në fshatin proshëm të Kurbinit pretendojnë se janë izoluar për shkak të mbylljes së hyrjet-daljeve përgjatë superstradës Milot Mamurras. Projekti po zbatohet nga autoriteti rrugor shqiptar dhe pavarësisht ankesave, banorët thonë se nuk i është gjetur zgjidhje. Në këto kushte ata kanë kundërshtuar mbylljen e daljes për në autostradë, por kanë përfunduar në polici. Erdhëm ne me na bloku rrugën Shidu, e ne dur djali. Vish kur më kanë thonë, më kanë marrë me djali. Në s'ki më rrushe, pri Shidu, e Shidu në s'di shpeqe, ku është përja një djali që tjetër. Në s'ki më rrugë me dalë. Kërkim një, mos në prit një rrugën, mos në prit një orën për me disë. Qëtë prontë kima në, a s'ki më me 50.000 lekë për të cëtë jemë. Zdi shëtë thëmë, me dërë të lipsin lipsat. Sekretari i degës së Partisë Demokratike në Kurbin, Gjovalin Laska, denoncon se nga ky projekt abuziv janë izoluar 10 familje dhe biznese. Ta banorë, si që shikoni vetë, nuk kanë se ku dalin në rrugë. Edi Rama ka dhënë urdhën kompanisë ndërtuese që me datën 23 prill të organizojë ceremoninë e inaugurimit të 50 metrave asfalt mbi asfalt. Kjo është e gjitha këtu. Duke qënë se ne kemi 5 oligark në gjithë Shqipërinë, një ndër këtot 5 është kompania e cila ka marrë për të administruar autostradën. Kjo kompani ka ushtruar presion të Edi Rama dhe tani duhen të mbyllin, të mbyllin barrierat dhe për t'i lanë banorët. Një banorët me cilin isha tani, më tha, lopet mi kanë lanë nga rrugat nga ana tjetër dhe shpinë unë e kam nga ana tjetër. Kjo është e gjitha çfarë ka ndodhur. Këtu kemi një banor cilin e kanë shoqëruar tani në komisariat dhe ndodhet në komisariat, për arsye se ky vllai jon nuk ka se ku të kalojë. Me çfarë do të komunikojë ky? Nuk jam kundra që funksionojë autostrada, rrugët funksionojnë normalisht, por qytetarit i jepet një mundësi. E drejta e qytetarit për të pas një rrugë është e drejtë normale për ta kërku dhe për qënë edhe personi vetë tjetë në drejtën e vetë. Mbyllja hyrjet-daljeve përgjatë autostradës ka nisur pas ndërtimit të rrugëve dytësore, por shumë familje nuk kanë rrugë komunikimi me këto segmente që janë ndërtuar, ndaj dhe kërkojnë që do gjendet zgjidhje.